Historia e zbulimit të verës është aq e hershme, sa duket sikur ka ecur në të njëjtat gjurmë me njerëzimin. Ndoshta që në gjenez, siç legjendat e sjellin në kohët e sotme. A ishte fruti i mëkatit të Evës dhe Adamit një moll, apo një veshrush? A kishte në varkën e tij të shpëtimit Noa edhe verën, që sapo e kishte zbuluar? Për te legjendave historianët përpiqen t'i çojnë rrënjët e kësaj pije që në periudhën neolitike, por edhe shumë më herët, duke lidhur zbulimin e saj me rastësinë pas fermentimit natyror të ndodhur në një enë ku banorët e atëhershëm mbanin rrushin. Disa mendojnë se e zbuluan popujt indo-europian, të tjerë semitët. Ka historian që e vendosin gishtin posaçërisht në zonën e liqenit Kaspik. Tezat janë të shumta dhe asnjës mund të tejkalojë mbi tjetrën, sa ko provat e qarta që do të përcaktonin me saktësi kohën dhe vëndzbulimin e saj mungojnë. Edhe pse thuhet që shqiptarët nuk dinë të prodhojnë verë cilësore, historia në fakt tregon të kundërtën. Kjo pije konsiderohej një element mjaft i rëndësishëm i jetës në Ileri. Jo vetëm prodhohej, por edhe eksportohej në masë, duke u konsideruar një cilësie mjaft të lartë. Por cila ishte historia, marrëdhënia dhe çfarë kishte të veçantë kjo pije që prodhohej nga mjeshtrat ilirë? Le të kthehemi në Ilirinë antike. Homeri shkruan shpeshmi për gostitë e perëndive të Olimpit. Ambrozia dhe nektari ishin ushqimi dhe pija e tyre pavdekshmërisë. Me to e ngjeu edhe Akilin, nëna e tij, për t'i dhënë forcë e pavdekshmëri, por fakti se ajo e mbajti nga njëra thembër i la ti një pikë të dobët që do t'i shënjonte edhe fatin e mëtejshëm. Mitologjia greke i jep elemente si ambrozia, përdorej edhe për të shëruar e lehtësuar sëmundjet, për të ruajtur rinin e freskin e për të mos lejuar që të vdekurit të dekompozoheshin. Por çfarë ishte kjo pije magjibërse, rreth së cilës shkojnë e vinë kaq shumë legjenda? Nuk ka rresht të në Iliada dhe në Odisea që nuk përmendet të gjitha gostit, kjo lloj verë të përdoret. Edhe mitologjia egjiptiane flet për një lëng që i jepte pavdekshmëri, e po ashtu edhe hindut, sumerët, e kështu me radh. Thuaj se të gjithë popujt antik përdornin një pije magjike që u falte jetën e përbotshme. E megjithatë kjo është thjesht mitologji, e bëhet vështirë besueshme. A mos ndoshta pavdekshmëria ishte thjesht një kod për të treguar rësjell cilësinë e kësaj pije që përdornin popujt antik? Vështirë se mund të deshifrosh diçka të tillë. I vetmi element i sigurt është fakti se në të gjitha kulturat antike ajo ekziston, përfshirë atë ilire. Por a ka edhe referenca historike që mund të lidhen me të, apo gjithçka mbetet këtu? Shumë autor antik kanë folur për verën ilire, duke e konsideruar si një ndër më të vjetrat. Mes tyre, mendimtari dhe filozofi më i shquar, Aristoteli, që duket se ka mbetur i impresionuar nga ky prodhim, po ashtu Straboni, që shkruan për tregtinë e ilirëve me verën. Plini, por edhe shumë autor të tjerë, çka tregon masivitetin që kishte në atë kohë vera në të gjitha trojet ilire. Ne kemi zbuluar një numër të madh enësh, janë periudhës klasike, midis janë qina periudha klasike shekulli 5, po edhe më hershëm, që shekulli 6, 7 para Krishtit, janë ato enët që quen kratere. Krateret ishin disa enët mëdha, ku servije pija e verës, por e hulluar, jo e trash. Edhe përpunoj edhe me antë të mjaltit. Duket që kjo verë e taulandëve ka qenë e përhapur, se
nuk e përmend më kot një nga emrat 12 të antikitetit, thjesht Aristoteli. Vera që përmend Aristoteli nuk është e zakonshme. Ilirët kishin specialitetin e tyre në botën antike. E përsa kohë, ai e shkruan në librin e tij mbi mrekullitë e dëgjuara, do thotë që kemi të bëjmë me diçka vërtet cilësore. Vera më e veçantë që prodhonin ilirët ishte ajo e mjaltit. Një pije që konsideroi jo thjesht e lidhur me shumë legjende atë kohës, por edhe një mrekulli antikitetit. Por çfarë thot në mënyrë të detajuar Aristoteli në librin e tij? Thonë se ilirët e quajtur Taulant bëjnë një ver mjalti. Pasi shtrydhin hojet, mjaltit i hedhin ujë dhe e zinë në kazan derisa të mbetet gjysma. Këtë e hedhin dërem prej balte dhe lën derisa të mbetet gjysma, pastaj lëngun e shtihen në em prej druri. Këtu thonë se e lën të fermentoj për një kohë të gjatë dhe të bëhet si ver, dhe madje një ver e ëmbël dhe e fort. A është kjo esenca apo pija e ëmbël me veti kuruese që mjalti shkencërisht i ka, që përdorej nga zotat në Olimpin e lashtë? Elementi që përbashkon pijen e zotave të Olimpit me verën e mjaltit dallohet në vendin që kjo e fundit, zëqartazi, edhe në mitologjinë e shumë vendeve të tjera. Ajo përdorej nga Idino, hyj gjerman, zoti diturisë dhe urtësisë, që në këtë gravurë të shekullit të 19 pasqyrohet duke pirë pikërish këtë pije. Apo thori e fryja, nga panteoni nordik i vikingve, edhe këta pinin verën e mjaltit. Për të kthyer tek faktet e prekshme, Aristoteli në fjalitë e fundit të shkruara për këtë pije, na jep një element të rëndësishëm, që ndoshta tregon gjenezën ilire të këtij prodhimi, të paktën në rajon. Kurse tani thonë se kjo bëhet edhe në disa vende të Helladës, dhe e tillë që nuk ndryshon as pak prej verës së vjetër, aq sa ishte e pamundur për kërkuesit që ta dallonin. Nga njëri krah pohon se grekët e kanë marrë këtë pije nga ilirët. E më pas, nëse vera e mjaltit ishte kaq e përhapur, përse Aristoteli përmend shprehje mishta të ilire dhe jo për shembullat romake, kelte e shumë qytetrimeve të tjera? Nxënësi i shquar i Platonit, i njohur për veprimtarinë e tij të gjerë shkencore, historike, letrare, politike, nuk nxitohej në atë që shkruante, çka do të thotë se bazat e tij ishin të forta në lidhje me këtë çështje. Ilirët ishin apikultor të jashtëzakonshëm, domethënë bletërit. Edhe njihnin bletën, një gjallë që në traditën tonë thuhet se nuk përdoren fjala ngordhje për bletën. Thuhet vdes, një lloj si vdes edhe njëri. Në librin Mitologjia ndër shqiptar, Mark Tirta, mbledhësi më i miri i traditave të tilla, thekson se bleta është e ndaluar në mënyrë të rrepçe të namet, sepse një veprim i tillë quhet gjyna dhe me pasoja të padëshirueshme në prodhim. Kur i marrin mjaltin bletës, shqiptarët lahen në mënyrë të veçantë, duke u nisur nga besimi se po të mos lahen, bletët nuk prodhojnë më mjalt dhe kanë rrezik të vdesin. Kjo është marrëdhënia e traditave mitologjike të shqiptarëve e përshkruar nga Tirta, ndërsa albanologu Franz Nopcha adhurimin e shqiptarëve ndaj bletës e lidh me një kult të veçantë që ka si burim mitologjinë e lashtë persiane. Por ka edhe elementë të tjerë mitologjik që vinë nga antikiteti e që kanë të bëjnë me kultin e bletës, e njëkohësisht me fisin e taulantëve, që përmend edhe Aristoteli si mjeshtra të verës së mjaltit. Sipas legjendës së Dursit, që tregohet edhe nga historiani Apian apo Stefan Bizantini, mbreti i parë i lirë i fisit të taulantëve quhej Epidamn dhe ishte në krye të këtij vendi para se të vinin kolonistët grekë në vitin 627 para Krishtit. Epidamni kishte edhe një vajzë që quhej Melissa, që do thotë në gjuhën greke blet. Ajo do të binte në dashuri me hyjin e detrave, Poseidonin, e nga lidhja me të cilin lindi Dyrahu, që u quajt pjesa e poshtme e qytetit dhe nga e cila vjen edhe emri i sotëm Durrës. Por edhe këtu
jo të gjithë elementët janë mitik. Fakti që në monedhat e Durrësit antike gjithmonë jepet bleta, tregon që këtu ka pas një kult. Dhe kjo është kaq e vërtetë sa edhe në legjendën e martirizimit të Shënastit në vitin 100, që një nga martirët e krishtërimit të hershëm, nga më të hershmit në Europë, në botë biles, në vitin 100, gjatë periudës së Perëndorit Trajan, erdhi nga Brigjet e Italisë, edhe kur e martirizuan këtu në Brigjë në Durrës, dënimi i martirizimit që çuditërisht në mënyrë pagane, si thuash, i bën një prerje të trupit, lynin me mjaltë dhe i lëshuan bletët. Është sigurt që tavlatët prodhonin në sasi të madhe dhe mblidhin, sepse aty ka përduaj, sepse ishte edhe porti. Edhe vetë e bia e Epidamnit, Kokdemit, të lasht, rasht demit, kështu, është Melisa. Asgjë tjetër nuk është Melisa, ta marrë si kurse ka precizu edhe botusi i fjallorit mitologjisë, botusi shqiptar, që thotë ishte një stërgjyshe e bletëve. Një nga simbolet më interesante është ajo që vjen përmes statuetës prej bronzi të shekullit të 5-6 para Krishtit, e që përfaqëson zonjën e lashtë shkodrane që mban në duart e saj edhe një enë për verën. Veshja karakteristike, sipas arkeologëve, përfaqëson kultin e pjellorisë dhe të agrikulturës. Sot kjo statuetë, e gjetur në zonën e Gurit të Zi në Shkodër, gjendet në Muzeun e Luvrit në Paris. Po tjetër që ka edhe kultin e verës, sepse kulti i verës lidhej edhe me kultin e nënës së madhe të njerëzimit. Nëna e madhe e njerëzimit ka disa, kështu, nuk është vetëm Eva, Hava, por kemi edhe nënën e madhe Skodrinonit, që unë po ja demonstroj këtu. Vera e Mjaltit ka diçka midis misterioses dhe thuese të shenjtës. Egjiptianët e lashtë e përdornin në festimet për faraonët e rinj, ashtu siç e kishin një element të rëndësishëm edhe për mumifikimet. Jo pak herë gjatë gërmimeve të kryera për të zbuluar varret e faraonëve, kanë dalë në sipërfaqe enë të ndryshme me mjalt, të cilat viheshin aty për të shoqëruar udhëtimin e tyre për në botën tjetër. Siç ka qenë rasti i faraonit të njohur, Tutankamun, në vend prejen e të cilit u gjetën rreth 30 amfora, në disa prej të cilave dalloheshin mbetjet e verës. Në këtë vend mjalti konsideroi shenjt dhe përdorej masivisht edhe si ilaç për probleme të shumta. E pikërisht si shkak i këtij konsumi të madh, a vinin ata edhe në Iliri për të bler këtë produkt të veçantë? Unë po të kallëgjoj një autor, dhe më të që është Harbresh, John Skliroj, doktor John Skliroj, që thotë që aji, dhe më thënë, hedhi pari atë hipotezën që Fenikasit, flota Fenikase, dhe më thënë, në shërbim të Egjiptit, duhet kënë artë në këto brigje, qoftë për mineralet, qoftë për gëlqerën e stagjënume, qoftë për kultivimin e linit, vinin për industrinë e mumifikimit. Dhe këtë procesi gjatë vinin edhe për mjaltin, se me mjalt lyheshin këto fletë të hollat linit, edhe pra da këto bende që mumifikoshin. Edhe përveç sa edhe dylli, përdori për këtë punë. Ilirët e tepronin jo pak me këtë pije, siç është rasti i mbretit të njohur Agron, i cili pas një suksesi, piu aq shumë për plot 3 ditë, sa kjo i kushtoi edhe vdekjen. Por a ishte kjo e vërtet? Apo një abuzimi autorve antik? Atër ishin disa gotat të mëdha që quheshin Herkuliane. Herkuliane, më thënë, duke patur parasysh gjysmë zotin, gjysmë hinin Herkul, që të nuk e qënë trupi fëqishë, më pinde shumë. Gota ku pje e vera e helluar, vonë është futur vera e trash. Mbreti Gent, një është si një mbreti cili pinte shumë, edhe që pas taj bësh arrogant, bësh i rezikshëm. Mbreti Agron, vdikë pas një gostije, si duket kur,
e teprojmë pas një fitore ushtarake, piu shumë verë, ufto dhe vdiq. Ilirët njiheshin si konsumator të alkoolit. Popullësia ndaj në dy kategori. Ajo e lartë konsumon të verën, ndërsa pjesa e varfër, një loj bire, që bëj nga elbi dhe quaj sabaja. Në çdo rast konsumi më masiv ishte pikërisht ai i verës. Disa autor antik, si ata grek, Atheneu dhe Theon Popi, jo pa qëllim kanë përdorur edhe terma përçmues apo pejorativ, duke i cilësuar ilirët si të alkoolizuar në masë. E megjithatë mes rradhëve u ka shpëtuar edhe një shenjë emancipimi për kohët e lashta. Grave greke, qoftë edhe ato të rangut më të lartë, nuk u lejohej të pinin verë, por ndryshe dënoheshin me vdekje. Ndërsa kultura ilire ishte krejt e ndryshme. Burrat e këtushëm shkonin në përgosit ku konsumoi alkol së bashku me bashortet e tyre. Por japin dhe pamjen për shembull që ilirët merrnin edhe gratë e tyre në gostit e verës, për ato gra, ndryshe nga Greqia, ku pirja verës ishte një, për themi, një knajsi vetëm e burrave, këta merrnin dhe gratë. Dhe, diçka kështu, interesante është se e argumenton ky autor me faktin që pinin aq shumë sa deshën dhe pas e ishin gratë, i merrnin kurris dhe i çonin burrat e tyre në shtëpi. Ilirët e përdorin verën si në funksion të takimeve shoqërore, jo për të pirë, për të dehur, siç shpesh herë natyrisht i stigmatizojnë autorët antik. Tani autorët antik i kanë shkruar për ilirët, përgjithsisht kanë shkruar në mënyrë pejorative. Edhe po është vërtet që ata pinin, në përdorin verë. Sigurisht të konsumoje verën e mjaltit, do thoshte të kishe rrjedhimisht edhe një gjendje të mirë ekonomike, sako kostoja e saj ishte mjaft e lartë. Rëndësia i kuptohet lehtësisht nëse i referohesh qoftë edhe monedhave të shumta që janë gjetur në të gjithë Ilirinë e që kanë simbole lidhur me bletët dhe mjaltin. Por a janë Ilirët dhe Iliria, piknisja dhe vendi nga ku kanë dalë edhe shumë marka të njohura të verave edhe sot në përbot? A ka fakte që e mbështesin këtë tezë? Nëse po, si u humb kjo traditë kaqësirësore? Dhe mbi të gjitha, pse nuk i është dhënë kur rëndësia e kërkuar? Dhe i kësha bishme është që në del durë si një metropoli prodhimit të verës, i vreshtave dhe i verës, edhe një eksportusi resatave të rrushit, deri në Marsej, kam lexuar vetë artikujt, që shkruajnë vetë francezët për këtë çështje. Në vende të tjera të Evropës, edhe një lloj rushi i cili përmendet në një dokument në Ragus me emrin Duracina. Pra nga Durrës. Plini, i mbiquajtur i vjetër në vëllimet e tij, historia e natyrës, jep gjithashtu element mjaft të rëndësishëm për ekonominë e Ilirisë, pasuritë e saj, florën, faunën, e mes tyre edhe për verërat, ku përfshihet ajo e mjaltit. Por një vend të veçantë, ai jep edhe asaj të rrushit, duke përmendur edhe lloje të tilla që kishin mjaft rëndësi në Ilirinë e atëhershme, e më saktësisht në Durrësin e lashtë, e që sot nuk njihen, ose të paktën një pjesë e emërtimeve të atëhershme është e pamundur të identifikosh. Rushi Helvola shquhet për ngjyrën e tij ndërmjet purpurit dhe të zezës, ngjyrë kjo që duke ndryshuar shpesh, bëri që nga disa ky rush të quhet Variana. Nga të dy llojet kërkohet iziu, që të dy janë prodhim një herë në dy vjet, por vera del më e mirë kur vjelja është më e pakët. Edhe rushi Precia përbëhet nga dy lloje që dallohen nga madhësia e kokrrave të tyre. Është shumë i degëzuar dhe kokrrat e tij janë shumë të dobishme kur ruhen në qype balte, e gjethja e tij përngjan gjethit të Selinës. Qytetarët e dy rrahut lëvdojnë baliskun, të cilin në Spanjë quajnë kokolob. Kokrat i kanë më të ralla dhe nuk do t'ja di as nga vapa, as nga era e jugut. Është armiku i kokës, i e prodhim shumë. Pse ka qenë e shquar? Sepse në atë kohë, kjo është shumë e rëndësishme të theksohet,
Në atë kohë, tregtia verës ka qenë, detare verës ka qenë nga numër njësh. Ato që quhen amfora, në Durrës unë kam zbuluar shumë amfora, ishin në ambalazhi, përgjithsisht për verën ose për vajin. Përgjithsisht ato dy kanë qenë artikujt kryesor. Ato amforat kanë një fund, konik në fund, dhe vjeshin në fundin e varkës ose tanijes, mbi rër, vjen në mënyrë vertikale. Përmes të dhënave kuptohet lehtësisht se tregtia me këtë produkt ishte masive. Ilirët edhe eksportonin, por edhe importonin verë. E vështirë të thuhet çfarë ndryshimi kishte vera që hynte në Iliri nga vendet të tjera me atë që prodhohej në vend. E këtu sigurisht flitet vetëm për atë të rrushit, sepse ajo e mjaltit gjendej në pjesën më të madhe të Ilirisë. Referencat për tregtinë konsiderueshme që bëhej për kohën nuk mungojnë, siç është rasti i historianit dhe gjeografit grek Strabon. Kjo është qendër e tregtisë së romakëve me ata popull ilir që janë pranë Istrit. Këta të fundit eksportojnë verë që e mbajnë në Endruri, të cilat i transportojnë me qerre, dhe përveç kësaj edhe peshq të kripur dhe vaj. Kishte edhe raste të tilla, sigurisht të veçanta, kur ilirët bënin tregti e piraterinë në të njëjtën kohë. Kemi një rast nga Pausania që tregon se si shkojnë në Pelepones, në qytetin Motona, edhe shesin verë ilirët. Më thot, ditën e pare shqitën me shmim shumë të lira dhe erdhë një pjesë e në atë kovën banimi ishte larkë portit, në reziku i piratëve. Ditën e dytë e shqitën prapë, thot, dhe erdhën më shumë. Ditën e tretë, këta që erdhën i kapën, i futën në anije dhe i morën dhe shqitën si sklever. Pra, tregon për këtë kombinim, të piraterisë që bënë dhe etruskët me tregtinë. Kjo është një rast natyrisht i veçantë për ushtrimin e tregtisë, por lidhjen e saj me piraterinë, se shpeshherë marrim kemi marrë nga antikiteti, kanë arritur informacione të sunguara, kanë arritur vetëm ato informacione i krijonin një lloj kurioziteti, siç ishte rasti i fundit i Pausanias. Si shtekson edhe profesor Andrea Shundi, një ndërnjohësit më të mirë të këtij sektori, në librin e tij lidhur me historinë e vreshtarisë në Shqipëri, ilirët dëshmit i kanë lënë mjaftueshëm përmes skulpturave, bazoreljeve, mozaikëve e vizatimeve të ndryshme që janë gjetur kudo. E po ashtu zbulime mjaft interesante kanë qenë edhe ato të vaskave për shtypjen e rrushit, të gjetura në Bylis. Anija ilire, e zbuluar në bregdetin e Kotorrit, sot në Maltëzi, kishte ngarkuar enë të tëra me verë. Të tilla fakte kanë dalë mjaftueshëm në dritë. Dhe nga gërmimet arkeologjike kemi gjetur mbeturina të rrushit, do në fara rrushit, të djegura, në këtë rast bashkë me farat e tjera. Kjo të rëgon që ishte natyrisht dhe prezenca e dendur e kupave të verës në gjithë vënd banimet, nuk ka vënd banim ku ato nuk gjënden, të rëgon që ishte në përdorim gjërë, edhe që lidhë me një prodhim të gjërë vëndës. Natyrisht informacionet të holësishme këtë rritim nuk ka. Një panoram të qartë i e pësërish Straboni, të cilit me sa duket i ka bërë jo pak përshtypje vreshtaria. A i përshkruan zonat e ulta, e po ashtu edhe atomët e larkët të Ilirisë. Bregu i Ilirisë është plot me ullishta dhe vreshta të mira, përveç në disa vendet të pakta, ku toka është fare e ashpër. Sa për tokën për tej bregdetit është e gjitha malore, e ftohtë dhe shpesh bie të borë, edhe më tepër nga veriu, aq sa vreshtat janë të ralla. Në Butrint, Sarand, në Bylis, po themi Apollonia, Durrësi, Lezhë, Shkodra është e mbushur me amfora të tilla, i tregon një zhvillim të dëndur të tregtisë verës. E jo vetëm kaq, por historiani grek shkrua në librin e tij edhe për mënyrën se si ilirët kujdeseshin për vreshtat. Sigurisht në ato kohë insekticidet nuk ekzistonin, por me sa duket, vendasit kishin gjetur një mënyrë për të ruajtur nga dëmtimet këtë pasuri të tyre. Dheu që nxirret në Seleuki të Pjerisë është ilaç kundër morrave të vreshtave.
sepse ky përzihet me vaj e ngord insektin para se ky të ngjitet në degëzimin e rënjës. Ka shumë teza se nga rënjët e verës ilire gjallojnë sot disa nga markat më të njohura evropiane të kësaj pije. E kjo për shkak të eksportit të dëndur që bëjnë atë kohë në zonat të ndryshme. Përfshirë edhe Francën, që njihet si vendi me traditën më të fort e cilësore të verës. A ishte balisku ilirë, që përmend Plini si një lloj mjaft cilësor, që i dha jetë disa verave franceze e spanjolle? Kjo është e vështirë të thuhet, edhe pse ekspert, shkrimtar e studiues francez, siç është René Piasso, mbështesin tezën se disa lloje verash kanë origjinë ilire. E megjithatë, për të thënë me siguri diçka të tillë, do të duheshin studime serioze të gjata, që për fat të keq, deri më sot nuk janë bërë apo mbështetur siç duhet. E të dhëna ka edhe për vera të zonës së Puljas, Alto Adiges, Tarantos e shumë pjesë të tjera në Itali që kanë kultivuar pasi rrsjellën në këto toka nga fiset ilire të dalmatëve. Sa i takon verës së mjaltit, ajo do të humbte shpejt, por në shekujt 7-8 edhe ajo e rrushit do të pësonte rënje të ndjeshme si pasojë e kthimit të sistemit në Europë në forma më të mbyllura. Por kjo s'do thot se tradita do të zhdukej, për kundrazi, ajo do të forcoj mëtej me verën e rrushit, e për këtë të dhënat gjatë mesjetës nuk mungojnë. Jo më kot kanuni i Lek Dukagjinit, a i Skënderbeut, por edhe të tjerë, trajtonin edhe çështjet e lidhura me verën. Kjo tregon ruajtjen e traditës në kalimin nga kultura ilire në atë arbërore. Në gjithë mesjeta shqiptare është mbushur me informacione mbi verën. Do të çdo fshat, edhe kur vinë turqit, pushtojnë osmanët, domethënë Shqipërinë, në regjistrat e parë çdo fshat prodhon verë. Në fillim të shekullit të 17, kjo pije do të shkonte në Vatikan. Element të tjerë jep edhe Elvia Çelebi, kronikani turk, që shkruan për mira dynym vreshta në zona të ndryshme të Shqipërisë, duke filluar nga Lezhë, Bishkodra, Ndroqi, Narta e Panajaja në Vlorë, Leskoviku, Skrapari e Përmeti, e po ashtu Rahoveci e shumë zonat të tjera. Historia do të ndiqte vazhdimësinë e saj shekull pas shekulli, për të arritur në komunizm e në post vitet 90, duke i dhënë verës një rëndësi mjaftë madhe. E megjithatë, për verën e mjaltit nuk është folur kur mjaftueshëm për të mosën që ajo pak njihet. Egjiptianët, grekët, anglezët, skandinavët e kështu me radh përplasen në debate të shumta se kush prej tyre qëndron në fillesat e nektarit që përdorej në tryezat e lashta. Në të gjitha studimet se kush mbron pozicionin e tij, e askush nuk citon të vërtetat e Aristotelit, Plinit apo autorëve të tjerë që vlerësojnë produktin e ilirëve. Ne ndërpresim traditat, krijojmë golle, pastaj kërkojmë të ripërtrim. Fakte tregojnë se shqiptarët dinë ta prodhojnë këtë pije, e kanë ditur ta bëjnë këtë që në kohët më të lashta, duke zënë vend jo më kot edhe tek autorët më të njohur antik. Sot ajo prodhohet kudo në vend, por sigurisht historia nuk duhet harruar. Historia që qëndron mes të vërtetave, por edhe legjendave. Ndoshta kjo e fundit ka lidhje me gjenezën, me atë që nuk e ka gjetur askush në mënyrë të saktë, me origjinën, me mënyrën se si u zbulua, e mbi të gjitha, edhe me hyjnorën që ofronte bashkimi i mjaltit me ujin për të jetësuar një produkt të veçantë, pijen e perëndive.